Ndërko, ishte lajmëruar sot që do të kishte një protest në ambientet e drejtorisë policisë të Tiranës, aty ku ndodhen, në ambientet ku ndodhen edhe tre kontrollorët të cilët janë të arrestuar për momenti, si që ndoqët në detajet e kronikës. Eugjin Mustafaraj, kolegu im, ndodhet në ambientet e drejtorisë policisë të Tiranës. Me sa shoh, Eugjin, nuk duket të ketë në një grumbullim proteste, por gjithsesi më thuaj, do me thënë, si është situata aty me çfarë ke parë që në momentin që ke mbritur. Unita, në fakt, në drejtorinë e policisë të vetmit që janë interesuar për të mësuar detajin lidhje me gjendjen e familjarëve të tyre, kanë qenë personat rrethit shoqëror apo familjarë të cilët janë interesuar pranë drejtorisë së policisë të Tiranës në lidhje me gjendjen shëndetësore dhe mbi nevojat e tre kontrollorëve të ndaluar që prej mëngjesit të sotëm, ndërkohë që në momentin që flasim, tre kontrollorët janë brenda institucionit të drejtorisë së policisë dhe brenda 72 orëve pritet që të përballen me akuzat në gjykatën e Tiranës. Ajo që mund të themi është se të vetmet provat, paktat me të cilat u firmosen edhe urdhër ndalimet për tre kontrollorët janë pikërisht bisedat që ata kanë komunikuar me varësit e tyre përmes rrjeteve sociale WhatsApp dhe pikërisht këto prova pritet që të përdoren edhe gjatë kohës që ata do të dalin përpara gjykatës për t'u komunikuar edhe akuza dhe masa arrestit që do të merret ndaj tyre. Ndërkohë që në momentin që flasim nuk ka le të themi një grumbullim masiv qytetarësh për të protestuar, por të vetmit siç e theksova edhe më herët kanë qenë personat grupeve shoqërore apo të rrethit familjar të personave të shoqëruar të cilët janë interesuar sa i takon gjendje shëndetësore dhe nevojave që tre kontrollorët e ndaluar mund të kenë. Nuk është se kemi ndonjë informacion se si është gjendja e tyre, do të thënë të paktën me komunikimet zyrtare nga drejtoria e policisë. Nuk ka, le të themi, probleme të shfaqura nga asnjë prej tre kontrollorëve të shoqëruar. Sigurisht që të gjithë komunikimet ata i kanë bërë përmes avokatit të tyre, i cili i përfaqëson edhe ligjërisht dhe mban edhe komunikimet me institucionet e policisë të shtetit, por nga komunikimet që kemi deri në momentin që flasim nga mëngjesi i sotëm, ku edhe i është komunikuar masa e ndalimit dhe vijojnë të jenë në drejtorinë e policisë të shtetit, nuk kanë shfaqur asnjë problematik dhe pritet që brenda 72 orëve të përballen edhe me gjykatën për të mësuar edhe masën e arrestit. Informacion për arrestime apo për ndalime të tjera, gjithmonë në qoftë se ke, duke marrë parasysh që kjo është një situatë dinamike që askush nuk mund ta parashikojë. Në fakt kanë qenë, siç e ndoqëm edhe përmes kronikës më parë, kanë qenë 28 persona të shoqëruar në drejtorinë e policisë së shtetit, por pas verifikimeve dhe më saktësisht pas le të themi zbardhjes së komunikimeve midis tre kontrollorëve të ndaluar dhe vardësve të tyre, është gjykuar nga përfaqësuesit e policisë së shtetit, por edhe nga personat të cilët kanë firmosur këto urdhër ndalime, që këta tre kontrollorë, më saktësisht Muedin Mezini, Armando Fezga dhe Flora Ndreca, kanë qenë organizatorët e pezullimit të punës në shoqërinë Alp Control, të cilat solli më pas edhe ndalimin e fluturimeve për më shumë se 24 orë në aeroportin e Rinasit. Hapi radhës është presi momentin kur ata do të dalin përpara gjykatës për komunikimin e masës së sigurisë. Unë të falenderoj për raportimin e drejtpërdrejt nga Drejtoria e Policisë Tiranës.